aktualisht 12 orë i funit kemi shtim të rasteve të smushmërisë në përgjithësi tek fëmijët krahasuar me periudhën mars dhjetor 2020. Kemi shtim të rasteve edhe me Covid të moshat fëminore nga mosha 4 deri në 6 muaj deri në moshën 15 vjeç. Mund të them numrin eksakt, pa diskutim që kanë në organet kompetente që janë në pranë detyrisë të qenës sanitare, por mund të themi se në qofse numri i përgjithshëm i fëmijëve në gjatë vitit që shkoi nga marsi deri në vitin 2000 deri në dhjetor të vitit 2020 ka kënd 20 fëmijë, 22 fëmijë, vetëm tremorjorin e funit numri i rasteve ka kaluar 15. Karakteristika e fëmijëve është sepse nuk është vetëm një mundësi për të smurë që janë prekja e mushkërisë karakteristike për të rritur, por format që shfaqen me Covid të fëmijët janë së pari forma gastrointestinale, si do thotë bark, të vjela, temperaturë. Së dyti, format të cilët janë me një temperaturë të zatur që nuk justifikohet nga ana mjekësore në organet tjera. Dhe së treti, në formën e tretë, me prekje të mushkërisë, por me prekje shumë më të lehtë të krahasuar me të rriturit. Edhe kur ne i pyesim prindrit për kontaktet e mundshme të fëmijës në familje ose në ambientet e shkollës, të kopshtit apo të qerdhave, një pjesë nuk kanë dieni, por një pjesë e tyre hezitojnë të japin informacion të saktë dhe një pjesë e tyre i trajtojnë si një infeksion të thjeshtë virale, por karakteristikë është se tek fëmijët format kanë qenë me gravitet të ullur, që të thotë, smushmëria nuk ka qenë e lartë, por kemi një gravitet të ullur, që të thotë që aktualisht kanë ecur shumë mirë dhe mjekohen pjesa më e madhe e tyre në shtëpi me mjekime nën kujdesin e mjekut të familjes dhe të pediatrit.